Gjithashtu tha Allahu në Kur'an, fawailun lil musallin, mirë për ata që falen. Ason të sjemi duke fol për ata që s'falen. Për ata që s'falen, Allahu na ruajt. Ata që s'falen, nuk vjen shprehje me diskutu ku vjen pozita dhe rreziku i tyre të Allahu subhanu e ta'ala. Allahu thot, mirë për ata që falen. Fawailun lil musallin, alladhina hum an salatihim sahun, ndërsa namazin e tyre nuk janë të kujdesshëm. Këta falen, Allahu thot mirë për ta. Po ata që s'falen, Allahu na rujt, mirë për ata që falen dhe s'janë të kujdesshëm namazin e tyre. Ti jesh i kujdesshëm, do në thot me fal namazin me kohë, me fal namazin kohën e ti, jo me fal drekën edhe i kindin edhe akshamin pas jacije komplet. Dhe t'jesh i kujdesshëm namaz, do më thot me fal namazin me koncentrim, me vëmendje, se je duke qëndru para Allahut azza wa jall.